Ushtuesit, i cili po, me në kohë në atështirat bombardimeve i përfshijet gjitha segmentet edhe shëndetësin. Do të kaloj te doktor Alili, me të njëtën për afërsisht pyetje, doktor ju në para prakisht keni qenë, keni punu dikun, si janë ato filet e para, si ju angazhut? Në, po më nëti, nga klinika që ne janë largu, po, kena punu në galaksi, mas një 2 dite kërë qërë galaksi, a shkum në tirën e shkum në galaksi me punu, mi po kërë murë veshe gjitha profilet, medicinole në shoqotën në Terez, specialistat, Skenderit, mos të përmeni me emna, shkova unë drejt e ganiu, u interesova, po s'keshëm lokal adekuat kështu, vetëm ambulant, ultrason, edhe çdo ditë në orë caktum, shkeshëm jo që kështë e punë, po në gjurnas, 35-40 paciente për shëndimin tonë. Me ultrason. Po kur na lidh, kur erdhë një ondër në realitet, kur u folë që po qëllë materniteti, si kur i murëm kratë me flituru, se gjithë mund lipshin ku me shku, doktor, ku po thu, doktor. Ju në falendrej gjithë mund të bardë, të cilët vërtet kanë qenë, edhe sa, djam, po kanë qenë, po dhe, për cikë kanë qenë, shumë humanitar, solidar, kanë na kanë ardhen, çdo kohë, u hapë materniteti, si që di në kejtë Kosova, e bota ka morë vesh në punë, u hapë materniteti, atëherë u bo orari, qatë ko, që e kishë orarin, kush s'ka mungu. Eventualisht në qofë se mungon të dikur po shkak rrugës edhe patrullave, një kolegë të cikë me emën se është ka qenë shumë humanitar, Selman Demulli, e zaven sa e ke, edhe në nëreshë në gjendika të shmërije, për të nejtë gjithmonë gjendika shmërije që në qëfës eventualisht në botë në rast pak më eron, i kina posë profesorë të nga që pak kursu hiq asgjë, më në armën në një mu. Po, për këtë dimën të hënë, duhet të cekëm dë rase që kërë di qa që është për të mëroba, e në si zilugu ofër, edhe shoqa për gjak, edhe maleti kështë punojna, kështu që, jo që këna një një parknasije, po, kur lodhe s'këna një? Alush, po drejtona, alush.